أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلي وسلم على أشرف الخلق والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين وبعد فلندريمي أبسلوت تكون وتم الله تبارك وتعالى برشنديتي الله جل وعلا شوف مزطريونا بين مرة محمد صلى الله عليه وسلم بشكتتي Besnik mbi faminën ti të ndarshme dhe gjitha të cilët të ndjekën rrugën e ti me të mirë deri në ditën e gjikim. Do të përmendim me lejen Allahu Gjellë wa Ala në vazhdimin e ligjeratave disa prej pengesave të cilët i kam përmend dietartë, pengesa dhe barierat të cilët i dalin njeriut mes tina dhe dëvërtetës. Dhe kjo ka qenë fillimi ligjeratave ku kena përmend fjalën e Ibn Hazmit se dy cilësi të cilat i ka njeriu në shpirtin e ti, të cilat janë pengesa mes tina dhe të vërtetës, e ata dëgzohen, e para prej tira është epshi. Epshi, zakonisht ju del njerëzve penges mes tyre dhe të vërtetës. Dhe dita është inati, zemrimi. Adha ndaj Allahu Gjellewale ka përfundu e surin el Fatiha, gajri lë maghdubi alejhim, molat balin, mos në bëm për atyre të cilat je hidhru me ta, e këta janë të se të kanë thënë djetartë, i ka deviju inati, nga sa ta kanë dije dhe kanë intelekt të kështu më radhë, mirë po, kanë inati dhe kanë zemrim, nuk e pranojnë hakun, dhe e dyta, dalin, atësët i mashtron epshi, dhe këta janë ma shumë. Dhe këta janë ma shumë nga se natyra njeri o të shte pasër, esenca, kullu me uludin, ju ledu alel fitra, ka thënë sallallahu alai sallem, gjdo njeri lin në natyrë të pasër. Natyra e pasër e donë dëvërtetë. Pastaj djetarë këto dy bazat këqia i kanë dëgzue në shumë pengesa. Allahu te bareke ve teala e ka pru një parim të përgjithshëm në librin e tina dhe veçori prej veçorive që nuk e ka as një sistem, as një fej tjetër, pos feja Allahu te bareke ve teala. Edhe ajo është, ku ka arë në fundin e surës El Bakara, la ikrahe fi din, qad tebayyana ar-rushdu min al-ghayb. فَمَنْ يَكْفُرْ بِالطَّاغُوتِ وَيُؤْمِنْ بِاللَّهِ فَقَدْ اسْتَمْسَكَ بِالْعُرْوَةِ الْوُثْقَى لَا انْفِصَامَ لَهَا وَاللَّهُ سَمِيعٌ عَلِيمٌ. Allahu tebaraka ve teala ka thon rregull. Nuk ka detyrim në fe. Nuk ka detyrim në fe. Thot Ibn Kathiri, Allahu mëshiroft, pra mos e detironi askënd për hirrën e tij në Islam. Mos e detironi asnjë njeri me hije me dhun në Islam. Nga se në fe nuk ka dhun. Pse? Allahu Gjellë ka thënë qad tebayyana ar-rushdu min al-ghay. Sepse ma me këtë zbritje në këti Kur'anit është bëhe qartë cila është rruga e drejt e cila nuk është rruga e drejt. Devijimi prej rrugës e drejt janë të bëhe qarta. A dhe ka thënë mëse dhunoni kërkan me hi në fejnë Allahu te bareke wa ta'ala. Pse? Nga se Allahu Gjellë wa ala kujtja qelësit dhe kujtja zgjeron gjoksin, a i ka me hi në Islam pa tjetër. Ka me hinë Islam pa tjetër. Pse? Natyra ti e pastër. Me argumentet e qartët të dukshme për Allahu Gjellewala nuk e drejtojnë drejt të dhe Islami. E nësë është e kundërta, nësë Allahu Gjellewala jam shelë sytë, ja verbon zemën, ja vullos dëgjimin, ja vullos shikimin, ja arson zemën e tina, a edhe me hinë Islam nuk i ban dobi. Andaj Allahu Gjellewala ka pru la ikrahe fit din. Qetër dobi për këtja jetit cila është se e vetë mja fe e Allahu te bareke ve teala, në ta nuk ekziston fanatizëm. Qfar fanatizmi? Me mbrojt diçka si të vërtet vetëm se është e jemja. Kjo në fej nuk ekziston. Te na, te Allahu te bareke ve teala nuk ekziston, kjo është e vërtet se është e jona. Ja, andaj edhe ka la ikrahe fi din, s'ka dhun. Kjo është e qartë kështu, shikoj argumentet. Nëse nuk të bindin argumentet, je i lirë. Pastaj thot se i të kutbi. Kjo ajet e të regon se Allahu te bareke ve teala e vlerëson një lirijën e njeriut. Nuk i ka thonë njeriut detyrim i shkime i në Islam. Ja, la ikraha fi din, je i lirë, banë qka dush. Fa men sha e fel ju minu, a men sha e fel je këfur. Allahu gjellua në ajet tjetër ka thonë, kush të dëshiroje let të besoje, dhe kush të dëshiroje mos të besoje, të lirja njerëzi. Pra Allahu gjellua le ka respektu lirin e njeriut, lirin e mendimit të tina, lirin e zgjedhës e tina. Dhe kështu me radhë, dhe sot se i të kutbi Allah më shëroft, dhe e kalon Allahu Gjellu Ala përgjëtsin e zgjedhës e tim bivet vetën. Nëse ti e ke zgjedhë të gabumën,
Allahu Gjellewale ka prun një ajet tjetër, ku ka thonë felaju dhenu lehum feja të dhirun, e në akhirat nuk ju lojna mundësimo arsjetu, se se e ka pas mjaft kohën në dunjo me mëndu. Allahu Gjellewale ka ndëru birin Ademit me zgjedhën e lirë. Ole ka të kërram në bëni Adem, i kemi ndëru bitë Ademit, ti e i lirë. Andaj edhe parimi jonë është, se la i krahe fit din, qatë të bejë në rrushdu min e lgaj. Ibn Qayimi ka thonë, besimdari është i detiru me ja u paracit njërzve argumentet, argumentet dhe jo fanatizmi, jo fanatizmi. Dhe kena përmend rasin, se me kanë gjerë Bukhariu, hadithin, kur ka arë jehudiju, jehudiju, paramendone jehudiju është koka e armizhve të islamit, koka e armizhve të islamit, të slatë adhërojnë direkt shejtanin, direkt adhërojnë shejtanin, iblisin dhe dëgjallin. Ka arë jehudiju, edhe ka thonë, ja e Balkasim, ka thonë, o e Balkasim, për nga meri sallallahu alaihi wasallam, një prej nofkave ka pos, e Balkasim, ka thonë, a po Allahu te bareke ve teala, kur ti shkatroje ketë, krijesat e tina, e merë qiellin, tokën, detrat, kodrat, dhejën, krejt në grushtin e ti dhe i dridh, dhe thot, enel melik e inel gjebbarun, unë jam brejti, ku janë krije lartë? Që ka bop, Ebul Kasim, sallallahu alaihi wasallam, ka busqes, ka thonë, qashtu është? Qka argumentën kjo, se s'ka fanatizm, tjetë thonë vërtetën, kjo e vërtet është, e kështu me radhë. Andaj, la i krahe fit din, është parimi bazë i fejes tonë. Andaj neve, duhet me usharu njerëzve pengesat të cilat ju dalin atyre mes tyre dhe të vërtetës. E 16-ta prej pengesave është e neshetu vel ilfu vel ade. Mjedisi dhe rrethi ku është rritë personi. Ska dyshim se rrethi ku rritët personi, kryon personalitetin e tina. Familën ku lindë personi, kryon personalitetin e tina. Qati ku zhvillohet njeriu, qati ku i thith mendimet e para, adetet e para, ato ja kryojnë personalitetin. Dhe ska ma fështirë se njeriun me largu pre ati mjedisin dhe cinen është rritë dhe ka thith me vite. Ka thith me vite. Andaj djetarë kanë thanë, kjo është prej vështirësive matë mdoja. Shka me përmenjë fjallë të Ibn Qayimit. Andaj njona prej pengesave është rrethi ku është rritë njeriu. Rrethi ku është rritë njeriu dhe ka mundësi njeriu rritët me një rrath, zhvillohet me një mjedis, edhe kur nuk ishkon mendja se e vërtejta ka mundësi më konë të tërkun, jo të rrethi ku është i rritë aj. Atë shumë që njeriu zhitët me mjedisin ku është rritë. Argument, Allahu te bareke ve teala ka përmend mbretreshën e cila ka sundu një pjesë të tokës, mbretresha e tokës e popullit Sebe. Edhe ka përmend Allahu te bareke ve teala se ajo gruaje ka pas mend, ka pas inteligjencë, andaj ka sundu popullin e saj. Mbretresha kon. Dhe pastaj është dorëzuar tek Sulejmani alayhi salam. Qase Sulejmanit Allahu te bareke ve teala ja ka mësu mbretrin e gjithë tokës, të cilat e sënjojnë dëgjallat dhe dëgjallin fund e sënjojnë këta mbretërin që ka e qujnë ata Sulejmanit. Sulejmanit a.s. pa Allahu te bareke ve teala nuk ja u mundëson, ma adjas pe nga meri sallallahu alaihi wasallam nuk ja ka mundëcu, as pe nga meri sallallahu alaihi wasallam nuk ja ka mundëcu, se Sulejmani ka bo doa, ka thonë, o Allah, jep ma një pushtet që ka s'kim jalon kërkujnë apë, që ki dhonë as para meje, as pas meje, edhe Allahu gjellewala ja ka dhonë. Kjo mbretresh ka qenë e meqme, edhe Allahu te bareke ve teala pastaj e ka tregu se në fund është bo muslimane. O eslemtu me a Sulejmane li rabbil alamin, ka thonë në fund, u bona muslimane, ju në shtrova Allahu te bareke ve teala bashkë me Sulejmanin. Ka thonë Allahu gjellewala duke e tregu pse është bo dhe pse ka nejt një pjesë të kohës si qafirk, wa saddeha ma kanet ta'budu min dunillah inha kanet min qawmin kafirin, dhe ata e pengoj, kanë ata atë grujen, e pengoj rrethin e të cilën është rrit se ka qenë prej popullit të qafira. Pra, populli në të cilën është rrit ajo gruje, me gjithë inteligencën e lartë që ka e ka pas, e cila inteligencë ja ka arrit pozitën e mbretreshës, e Allahu te bareke ve teala e ka tregu së është bo muslimane, e periudën që ka nejtë si qafir, pse ka nejtë? Se mjedisin e ka pas të keqë. Dhe mjedisi, ku rritët njeri ju ndikon në ngritjen e personalitetit të tina. Thot Abdurrahman Saadi në komend, ejel akajdu leti nëshet alejha, thot akidet në të cilën është rrit ajo gruje, wal me dhahibu lë fasidetu të sajtara ala akli lë akil. Thot dhe,
adetet dhe medhebet në të cilat i gjenë njeriu ata të gatshme në popullin dhe në vendin ku është rrit, thot javë në bizotrojnë mendjen. Njeriu ka mundë si komend, po nuk rrethi është atë shumë indikum sa që ka ndiku dhe të këtë djetartë. Ibn Hajar al-Asqalani, njoni prej kolosave të dijes, emirul mu'minin e fil hadith, ka qenë e kanë thirë ata udhëhet si besimtarve emirul mu'minin në hadith. Pse? E ka shujt 19 vëllime, e cili vëllim nuk paksot asni vëllim nga 800-900 faqe në shpjegimin e librës e Bukhariut. Me gjithë këta është ndikue për mjedisit ku ka jetue në medhebin e Esharive. është ndikue shumë Imam Nevoviju, Sujuti, Ekshëmerat, djetar Kolosa. Ki Sujuti ka shkujt 1000 vëllime libra, 1000 vëllime libra ka ndiku rrethi ku ka jetue. Andaj rrethi është prenges e madhe për me pranue apo me pa të vërtetën. Thot Ibn Qayyim, Allah më shëroft, mani ul ilfi wal adati wal mansha, pengesa e mjedisit, rrethit dhe familiarizimit në të cilën është rrit njeriu. Fa innal adata qad taqwa hatta taghlibu hukm at-tabia, thot rrethi ndikon atë shumë tek njeriu sa që ja mbulon mendjen, ja mbulon mendjen. Atë shumë ndikohet njeriu, sa që disa njerës që ka marrë pengesa tjetër, ku thojnë, unë e përzina me të kanë do kofë për bidagjive dhe unë nuk ndikona heq. Kjo arren për havaje, kjo arren për havaje, nga sa Allahu te bareke ve teala në shumë prej ajeteve ka qërtue se ku ti ndëgjosh ata njerës të cilat nuk i madhrojnë ajetet Allahu te bareke ve teala, fe arid anhum, ik për tire, ik për tire që ka thonë rrime to, se s'ki mund ndikuti, jo. Vakat kun të tërkenu i lejhim shej e në kalinen, Allahu Gjellewali ka thonë për nga meri sallallahu alaihi wasallam, edhe kur ti prezentun ato disa supozime, ti gati pakanove ka ata, gati pakanove ka ata. Edhe ajdi që ka qenë animi ka ata, ka nërë disa prej mushrikve edhe i kanë thonë, na kena milan putat edhe kena me hinë fejën e Allahu te bareke ve teala vetëm me një kusht. Ajdi si në ka qenë kushti putat, mi thije ata e jo për nga meri sallallahu alaihi wasallam me shokët e tina, se kanë thonë se vend dikush prej jashtë edhe na i thënë putat, kjo llogaritet në nënçmim. Për jam se më ka thonë s'ka lidhe, kryesorja mu thije ata puta. Allahu Gjellewale ka qërtuhe, ka thonë ti gate anove ka ata, se ti kimi shku me u thi putat. Pro këshirë Allahu Gjellewale sa largi ka këshirë qështjet. Andaj Allahu te bareke ve teala e ka zvrit librën e tina të përsosur, e ka të regu se për çka ndikohet njeriu. Thot Ibn Qayyim, mbi zotëran e natyren e pastër. Andaj thot Ibn Qayyim, Allah i mëshiroft për nga merët dhe i ngrit pozitat e tyre, të cilat për nga merë vinë dhe e qërënjosin natyren me të cilën është mësu e njeriu me vite, dhe andërtojnë natyren e re, natyren e pastër. Natyren e pastër, thot dhe këtë vështirësi, këtë punë të ranë, nuk e di pos a i cili ka arrit me këthi një njëri prej mbatil në hak. Shumë punë e ranë është. Punë e ranë, punë e pengamerve është, punë e ma e ranë. Nëse ka nevoj njëri unë me që rënjohës për natyre, se cilën arrit, amsu, ka thith për asaj natyre, për ati mjedisit, është ngop mendja atina me mendime të kota dhe ti duush me që rënjohës ato dhe me ndërtu tjera. Kjo është si më mërzu një kodër me shemb dhe më ndërtu diçka tjetër. Shumë e fështirësht. A dhe njëri ju duhet me pas kujdes. Duhet me pas kujdes se jo që doherë mjedisi ku është rrit dhe mendimet që i ka gjithë të populli vetë janë të vërtejta. Për vërtejta është vetëm të kallahu të bareke u atë ala. Thot Shekhu l-Islam Ibn Utejmije duke folë për ndikimin e natyres dhe mjedisit ku është rrit, fa emma la uturike wa haluhu ja'ni l'kalbe allati futira aleyha farigan an kulli dhikrin, thot si kur zemra e cila ka kriju Allahu te bareke wa ta'ala të pastër, fitrat Allahi leti fataran nase aleyha, Allahu gjellewali ka kriju e natyrat e pastra, thot Shekhu l'Islam, si kur njeri ju të li është me zemrën e vetë pa njerës, kish më drejtu dhe të Allahu te bareke wa ta'ala. Po mjedisi, mjedisi ndikon. Andaj, thot, fekat kene jakbelu l'ilme lëdhi la gjehlefi, o jarë l'haqqa lëdhi la rajbefi. Kish me pohet ilmi në vërtet, në të sinë s'ka një ronës fare, dhe haki në vërtet, në të sinë s'ka batil fare. Fe ju minu bi rabbihi ve ju nibu i lej, kish me besu zotit të tina dhe kish me pëndu e të kallahu të bareke, o të ala.
Pastaj, thot, në vazhdim, Imam Ahmedi, Allah e më shiroft, duke e tregue se njeriu sa ndikohet për natyrës, dhe kure kanë vetë Imam Ahmedin, se daveti jonë ku duhet më kanë i përçëndrum, ka thonë Allah e më shiroft, dhe Imam Ahmedi, kush kanë dëgju për historinë Imam Ahmedit, e din se për Imam Lëkun e Imam Ahmedit s'kanë polimizu as armisht. Për Imam Lëkun, për Takva Lëkun, për dijen Imam Ahmedit s'ka polimizu kërkush. Edhe armisht ka dhona ja imam është. Aja është imam për shkak qëndrimit të ashpër që ka pas në hak. Thot, e shejhu laje kadu juslim, plaku gati nuk uzot kur. Plaku. Aja cili ka thith për i komunizmit, ai cili ka thith për socializmit, ai cili ka thith për kapitalizmit dhe çdo mëdhet që e ka arrit ai me jetue, ati e shumë problem me çrënjosat e kodat të sot janë vendos. Rasi jetë, kodat të fuqishme janë vendos tek ai, mbrenda dhe jashtë, shumë problem. Andaj ka thonë, laje ket, gati, plaki nuk marr vesh. Andaj koncentrimi dhe përqendrimi i thirrjes së pastër të islamit duhet më përqendrohet tek kush? Të rinia. Ajë që ka e ka mendjen e tina të kullume, ajë që e ka mendjen e pastër, u e shabu e krabu i lë islam dhe i riju e shumë ma ofër islamit. Andaj për nga meri sallallahu aleyhi sallam ka thonë, jam dihmue me të rrit, jam dihmue me të rrit. Pse e keqa së shërënjos të këta? Është, nuk është shërënjos. Ka morë hovë, mirë për kur ka orë islam e ka shërënjos ata. E ka shërënjos atë batil të vogël, shka është vendos dhe është ngrit themelet e pastra. Andaj kjo është këshillë për Imam Ahmedit për neve, edhe pse tema është për çka pengesat që ju dalin njerëzve me styrë dhe të vërtetës, po njeriu duhet të më përqendrojë davetin e tina me të rrit. Sa ai i cili 70 vite ka pipën i medhhebit të prisht, pini ujit të cilës ka qenë i pastër, aty Allahu ja dhash hajrin. Imam Ahmedi me këta shkurt do më thon Allahu ja dhash hajrin aty sa ai nuk kthehet. Edhe këta na e kena pa me si të tonë se plaki shumë shtirë këthejet. A edhe me të pranu e ti që atin me gjlisa në kokën e tina, 1.200.000 i vlojnë, e kështë të meron. Dërsa i rije kur të amore, e merë më argumentet dhe pasqyra ti është ma e kristal. Andaj, djetarët e kam përmenë këtë se njeri ju ndikohet prej mjedisit dhe njeri ju du të me qenë besimtari shumë, shumë i kujdeshëm, mi shiku argumentet dhe mi shfletu argumentet dhe jo mu knatë që ma atatë në cilën është mjedisi i tina dhe rrethi i tina. E 17 prej pengesave është rëtë du ba'du l'haki vë tërku shejim i në sharë. Kjo është shumë rëzikshme. Allahu të barëk e vëtëala e ka obligue muslimon me hi në fe komplet. Ja, ju helledhine amenu, udhullu fi silmi ka fe. Ojtë të cilët kini besu, futëni në islam komplet, në tërsi. Wa la të tebiu khutuati shëjtan dhe asësi mos i pasoni hapat e shëjtanit. Edhe djetarë kanë thonë Allahu të barëk e vëtëala në mënyrë precize dhe roli i fjallëve i cili nuk vjen jo rasisht, ka thonë hapat dhe s'ka thonë hapi. S'ka mund si shejtani me të morë hop, hop me një hap me cilë dalaret. Kjo se egziston, se ka këtë aftësi shejtani. Ama hap pas hapi e ka aftësi. Andë Allahu gjithë lo ka thonë, latet të biu khutuat. A janë një sprej hapit e kështë mëra. Andaj që ka thonë Ibn Qayimi, vallahi ka bobej Ibn Qayimi në runijin e ti. Pasha Allahin ka thonë shejtani nuk do piti e gjunahe. Ama ato i ka mjetë për të kufri. Sa e din se Allahu Gjellewala është El Ghafur, a i cili falë gjunahot edhe histi përmen. Të fut gjelat me miliona gjunahe. Se Allahu Gjellewala ka kriju natyrën njeriu që është rëshqitse. Wa khuliqa l'insanu dhaifen, Allahu Gjellewala E ka të regu njeri ju farë par krijes është, njeri ju kriju i dopë, zujje në linë nësi hubbu shëhavat. Allahu që da ka dhe njerëzve ju është zbukuru, kush ja ka zbukuru? Këthoj Allahu ju është zbukuru, kush Allahu ja ka zbukuru? Ajna ka kriju neve dhe aje ditë qka dojnë në nga, që ka thonë Allahu që da njerëzit e kanë merak, qka hubbu shëhavat e pëshët i dojnë? Minë në nisaj, u elbenine, u elkanatiri, u mëkantara, prej pareve, altaunit, argendit, e grave, e kuajve, e kështu merat. Allahu i din këtë sene. Mirë pa Allahu Gjellewala ka zbit Kur'anin për me qenë këj Kur'an drejtu si këtënëve. Mere hisën e caktu me që këtë takon dhe leje tjetërën. Mere hisën e halali dhe leje tjetërën. E nëse nuk e ngonë Allahu në të barëk e vëtë ala, ki mu zhjit në të dhe ki me shkatruhe. Andaj, pengesë që e kam përmen djetartë është kur njeri ju nuk e pason komplet fejnë Allahu të barëk e vëtë ala, e së provonë Allahu Gjellewala me rëshqitje.
Thot Shekhu l'Islam Ibn Kathir, Allah e më shiroft, thot Allahu te bareke wa taala duke i urdhru robët e tina që ti pasojnë gjitha urdhat e fejes Allahu te bareke wa taala dhe mos ju shkoje mendja me lëndën e urdhër. Fa ma atakumur rasul fa khudhu. Allahu xhallahu ala sura Hashr ka thon, çka t'ju japë i dërguari, marr. Wa ma nahakum anhu fantahu, dhe çka t'ju ndaloja, ndaluni në vend. Ka thon Imam Ahmedi në komentin e këtij ajetit, ka thon kjo rrezikshmëria rrshitjes së zemrës. Falyahdhar alladhina yukhalifuna an amri. Le të kenë kujdes ata që kundërshtojnë urdhën e kujna të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Pse se mundet mi godit fitnja? Çka do të shkaqë fitnja? Ka thon la'allahu yaruddu amran min rasulillah. Ndoshta e hedh poshtë një urdhër të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, fayuzighu Allahu qalba. Allahu ja rrshat zemrën. Ja devion zemrën. E zemra është e cila quhet zemër në gjuhën arabe qalb, çka rrshat diçka, çka sillet shpesh. Andaj pejgamberi sallallahu alaihi wasallam çka thon Anas ibn Maliku, e kam dëgjuar pejgamberin sallallahu alaihi wasallam yukthiru min ad-du'a. Ni dua e bajte shpesh. Cilla ajo? Allahumma ja muqallib al-qulub. O Allah jam ti i cili rrotullon zemrat. Thabbit qalbi ala dinik. Përqëndro ma zemrën teme në fejën tone. E nëse pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka pas nevojë për këtë dua, e neve, na jena dhe shumë me miliona fish ma shumë për me Allahu xhallahu ala me përqëndru këtë zemrë, gase zemra rrëshet shpejt. Kanë ardhur të Umar ibn Khattabi, thot Abdullah ibn Amr. Abdullah ibn Amr është gjali i Amr ibn al-Asit. Amr ibn al-Asi ka qenë guvernator në Egjipt. Umar ibn Khattabi ka caktue udhëhec në Egjipt. Gjali vetë gjithashtu e ka pas një post në mbretri. Kur kanë shku në Misër, aty ka pas krishterë. Dhe plot prej tëre kanë pranue islamin. E kanë pranue sincerisht islamin. Kur e kanë lexue librin Allahu te bareke ve teala, kanë gjetë diçka që ju ka duke çuditshme. Edhe janë ankute Abdullahit. Ka thonë, çka puna, Abdullahit i kanë thonë gjallit Amrit, çka puna se në Kur'an ka shumë urdhra dhe shumë ndalesa që muslimat nuk i bojnë ato. Pra i shkelin disa sende që Allahu Gjellewali ka përmend në libër. Ka thonë, s'kam përgjigje. Ka thonë, shkojnë atë Omeri, Ibn al-Khattabi. E kjo modestia se edhe pse ka qenë udhëheqës, ka thonë, jo, unë e di përgjigjen. Ka thonë, s'kam përgjigje, shkojnë atë Omeri. Edhe i ka vori, ka dërgu të Omeri, në Medine. I ka qu të Omeri, ka thonë, qka është problemi juve? Ka thonë, na i gjena disa urra dhe disa ndalesa, musliman pishkelin, na e dojnë a islamin. Edhe, ja u ka përmen një send, qka ato kanë harue? Ka thonë, billahi aleikum, në thuni për hirtë Allahot, pasha Allah në tregoni drejt. A e kini lexu këtë librin Allahot? Ka thonë, po e kina lexu. Ka thonë, a e kini praktiku ju vetë këtë librin Allahot? Ka thonë, jo. Me pas tonë po, këshin rejt, se s'ka mund t'i dikush me praktiku këtë qka kanë Kur'an. Kjo është rejt, s'ka mund t'i dikush me praktiku këtë qka kanë Kur'an. Vëq për nga meri Allahu Gjellewala e ka bo këta. Qka thonë Aisha, këll Kur'an jemshi alë artë. Ka qenë qikur Kur'an i qka jesë mbi tokë. Ama të tërkush, s'ka mund t'i me bo këta. Ka thonë, a e kini praktiku ju këtë urdhat? Jo. Ka thonë, a e kini gjitë me Kur'an një fjalë të Allahu të bareke wa ta'ala? Wa ju kefiru anë se i atihim se Allahu kam jashli muslimanve të këqijat? Ka thonë, po e kena lexu. Ka thonë, shka do me thonë kjo? Kjo do me thonë se ato kanë të këqija. E s'ka dikush kristal. S'ka dikush kristal. S'ka mund që dikush me konë 100% të janë pengamert Allahu të bareke wa ta'ala. Ata njeri ju du të me pas kujdes. Du të me pas kujdes si i kupton argumentet Allahu të bareke wa ta'ala, nga se s'ka mund që dikush me praktikue kret komplet fejnë Allahu të bareke wa ta'ala. Po cila është me rëndësi? Me rëndësi si zemra ti është mund nështrua. Wa eslemtu li rabbil alemin. Dhe që ka thonë Ibrahimi a.s. jam nështrua zotit të botrave. Allahu gjellewala ti nështruju. A më dush me pas me dije se s'ki mund cimi praktiku këtë sendet që ka kërku Allahu të bareke wa ta'ala prej tije. Allahu gjellewala kërkon islamin. Qka është islamin? Nështrimin. Kur të shrofë Allahu gjellewala nështrimin, ju keffiru anë se i ati. Ti falë Allahu gjellewala të kësijat të cilat i kije. Andaj për rezikut është kër njeri ju me zemën e tina hedhë po është diçka prej urrave të Allahu të bareke wa ta'ala. Andaj si ka thoni një prej djetarve bashkohorë, ka thonë nuk është problemi
i gjitjes së njerëzve në epshe. Se kjo është adet i njerëzve. Ska në mundësi ata me dalë një ditë për i ditëve, mos më lakmu prej epshit. Ka thonë rreziku i madh është ku të legjitimohet kjo. Ku të legjitimohet kjo. Edhe nëse meditojnë mirë, ka argumente për këtë çështje në librën e Buhariut, në hadithet e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Ju e dini rastin e Maiz ibn Malik, i cili ka ardhur te pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dhe ka thonë: "Ja Rasulullah, tahirni. Ja Rasulullah, pastron." Për çka i pastron? Për zinojës. Kam e kameratu me gojën e vet se ka bëu zinë. Pejgamberi sa ka thonë: "Fastaghfirullah," ka thonë kri. Kërko falje Allahu xhallahu ala dhe hik pikto. Largojo. Ka thonë ja Rasulullah tahirni, katër herë ka thonë pastron, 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 pastron. Ka thonë kërko falje Allahu xhallahu ala dhe hik pikto. Pejgamberi sa ka qenë i mëshirshëm. Ki rast, monëmen, i dytë rast. Ka ardhë Zejdi, i cili ka qeni dashën i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, dhe ka vjedh njëna prej familjeve të ndershme, El Makhzumije, njëni fis prej fisve të mdoj, Makhzum. Edhe kur ka vedh, kanë thonë, qëli është hukmi në Islam? Ka thonë, mja prej dorën. Ka thonë, qëshë mja prej kjo familje e lartë? Ka thonë, a mundët dikush mi pas folë për nga meri, ta se më dyqish me zbut këtë hukëm? Ka thonë, zgudzon mi folë për nga mesam për këtë qështë e kërkush? Ka thonë, që njën i Zejdi? Edhe Zejdi njërë është fiksu, ka thonë, qish mi thonë për nga mesam? Me ndryshu një dispozit. Dhe, ka mërë guzimin. Dhe ka shkuar. Ka thonë, njërë është në lakështu kështu. Për nga mesam i ka dalë damari për i nervozës. Për damari, ka thonë, wejmullah. Ka thonë, pasha Allah. Leu Fatimete, bintu Muhammedin. Pasha Allah, Fatimja, e bia e Muhammedit. Sarakat le kata a Muhammedun, jedeha. Me pas vjedhën, bia jeme, unë jak shapra i dorën. Këtë dhe haditha, po, tu dite kam bo ka një krim. Po, cëllë është me meditu mirë, cëllë është kjo, pse këtu o nërvëzu për nga mesam, dhe këtu ka thonë, hik, largoju. Se këtu ka orë e kamiratu, ka thonë, ja Rasulullah, shiriati, që kam kërkon muë, se kum bo gjënojnë, e ka miratu, që ka thonë, këshire a kodit, që ka muë me ma falë, ki ka ardhë me bo hile, ki ka ardhë me legjitimu vjedhjen, andaj ka dalim mes legjitimimit të tkeqës, dhe ka dalim mes rëshqitis në tkeqës dhe e pranon njeriu. Andaj kjo shumë, shumë daluse mes mendimit të njerëzve që e kanë sot. Nuk din me daluse njeriu, ka mundësi me rëshqit në gjuna, mirë po thotë vallaj këm gabue. Dhe dikush insiston dhe këm gull, dhe dënë marsjetu dhe me justifikue gabimin e ti, dërsa sot në jetojna dhe demokracinë e cila e kodifikon dhe e justifikon gjdo gjuna dhe gjdo epshka njëri ju e ka për dëshirë. E 18 prej pengesave është balancimi mes halalit. Njërzit sa i përket qështjeve halale janë dy kategori, ekstreme dhe neglijente. Ka dikush shkon ekstrem, edhe halalit i ruhet, edhe halalit i ruhet, e cila i bëhet penges në të armën për të vërtetën. Dhe ka dikush neglijent, nuk e intereson hiç. Tu dijat janë të këqija. Andaj ka thënë Ibn Taymija, s'ka urdhër të Allahu xhallahu ala si shejtani nuk vën me disende, ose me ekstrem, ose me neglijencë. Ose tut shumë, havaristi ka tut shumë dhe ja kanë deviju, murxhit ka thënë bani çka doni se xhenetin sigurt e kia. E kështu me radhë. Dorsa mesatarja është mos më shkon ekstremën, as mos më bë neglijent. Thot që i khul islam, Ibn Taymije, duke komentu e hadithin e pengameri sallallahu aleyhi sallam, ku ka thonë aleyhi salatu ve selam, njoni prej sahabive, vë inna li gjesedike aleyke haqqan. Ka qenë njoni prej sahabive cile ka mundu vetën shumë në adhurim, sa që ka haru me familje, me gruje, me kretë. Dhe ka shku gruja vetë, ka thonë, ja Rasulallah, buri em është e vërtet që i banë adhurim, shumë, a gjëronë të nditën. Ka thonë, po na, a i ka djohë sa obligimin dhe i nevaj, nuk i interesanë. Për nëse më ka thonë, thire këtu. Ka thonë, ndaj trupit, kanë, trupit tanë të ki hak. Adhuraj Allah unë gjellëvale, po edhe familia jote ka hak. Edhe për familjen tanë e ki hak. Thotë Shekhu l-Islam duke komentu e këtë hadith. Febejën e lehu sallallahu aleyhi sallam, endel mudawamet e ala hadhel amel, të gajiru l-beden e wal nefs. Ka thonë, Shekhu l-Islam duke komentu hadithin, se vazhdimësia e pandalume, e pandal, në adhurime, duke mos përdor kur gjopi halalit, e qon njeriu në shkatrim dhe e qon njeriu me shkel një hak tjetër. Allahu xhallahu ala ka thon: "Wa ashiruhunna fil ma'ruf", dhe sillni me familjet e juve me të mirë.
sinonimet mirë, po të jepja një hakin, rrijalu kawamun ala nisa, burat janë përgjecës për gratë të tyre, e kështë më radhë, ka hake, Allahu Gjellë ka bo hake, nëse njeri ju nuk dimi balancu këtë sendet, devion. Andë dhe Shekhu Islam, për nga meri sallallahu aleyhi sallam, e ka mësu e këtë sahabijun që balancoj sendet, mëre një pjesë të halalit, një hisë të halalit, që me të nimu e kjo në balancimin e ibadetit. E jo mu dhonë në një pjesë dhe mu lanë mangët në një pjesë tjetër. Ka thonë Imam Ahmedi, Allah e më shiroft, e krahu të takallu lemin e të taami, fe inë e kuamen fa aluhu fa agjizu anil farajt. Shikoni sa lërkpam s'ka qeni Imam Ahmedi. Ka thonë, une e urej mësë mungop me ushqim. E urej mësë mungop me ushqim. Ka dikush kujtë mendon që nëse rri unë të në kohën, kjo është adhurim dhe Allahu Tebarek e Vëtare, ndërsa kjo është gabim. Pse, ka thonë se i kumpa disa njerës të cilët e kam paksu ushqimin e tyre, dërsa qatë që pak kanë hangër se ju kanë dridhë kam. E kjo nuk është që Allahu Gjellewale ka urnue njeri unë. Fe a gjezu anil farajt, pas taj së një kanë kryje mirë farzët. Êshtë ma e mirë mu ngopë me ushqim dhe me ardhë me kry namazën si duhet dhe me qenë mendja jote e plotë këtu dhe shpirti jote i plotë këtu, se sa ti mu dridhë namazë dhe me mend mi pas të buka. Allahu Gjellewala nuk e kërkon këta. Ngopu me atë hisën të sënë të ka caktu Allahu Tebarek e Vëtala dhe eja këtu krya adhërimi si qdo në Allahu Tebarek e Vëtala, jo duke u dridhë dhe jo duke i pas mend të angazhume me diçka tjetër. E kështu me radhë. Thot Ibnul Gjauzi, Allah e më shirof, duke komentuj fjallin më Mahmedit, wa hadha sahih, dhe kjo e vërtet, fe indel mu të kallile la e zalu je të kallelu, ila enja gjezu am mu basharat i ehlihi wa i efafihim, wa mbedhli l'kua fil kesbi lehum, wa nfilli khajrin qatë kare e faaluhu. Thot se paksimi i sendeve të halalit, Ibnul Gjauzi, dhe dikush ka i pakson shumë halalit, pakso, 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 mangsohet prej halalit, thot arin më një gjendje, sa s'ka mundësi mi krije detyra ndaj familjes së tina dhe nga dal dopsohet edhe prej veprave të mira që i ka bo. Se njeriu, pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, el mu'minu el qawiyu uhabbu ila Allahi min mu'minin dhaif. Allahu e don një besimtar që ka i fort, më shumë se ai që ka i dopt. Khalid ibn Walidin e ka dasht Allahu xhallahu ala, më shumë se një besimtar dopt. Se Khalid ibn Walidi ju ka një ding armiqve. Ska nguzu prej Khalid ibn Velidit edhe Kuresht janë të meru kër e ka pranu e tre veta islamin. Omer al-Khattabi janë të meru kër e ka pranu islamin. Hamza kër e ka pranu islamin janë të meru e dhe Khalid ibn Velidit kër e ka pranu islamin mo i ka kap kulmi i frikës. Pse? El mu'minul qawi. Allah e do besimtarin e fort dhe jo besimtarin e do. Andaj njeri ju nuk banë më konë objekt qitje prej shejtani, po duhet mi balancue sendet dhe me morë prej halalit që t'ja ka ba Allahu Tebarek e Vëtëala, halal që mu ka një fort për kryrën e ibadeteve. E nën mlejta prej pengesave është gjendja ati i cili e fletë të vërtetën. Njërzit janë mësue dhe kërkojnë për ati që ka e pranojnë të vërtetën me qenaj diamant i cili nuk ka gabime. Nuk ka gabime. A disë që ka thonë dhe disa djetartë, disa dhe për i diamantit kanë neveri. Kur s'kanë mujtë diamantit me gjetë ves dhe mëngësi që kanë thonë, pengon drita, pengon shkëllqimi i tina. Njerëzit kanë adetet të shumëta dhe pretekstet të shumëta për mes me pranue të vërtetën. Djetartë kanë thonë njona për i tërë është gjendja e njerëzve. Firauni, kër i ka ardhë Musa a.s. me argumente, është argumentu me diçka që ka e tregon një atyre në n edhe ata e gjenë sot tek njërzit. E para që ka akon, Musa a.s. nuk ka mujtë mi shqiptu fjallët mirë. Ka pas në gjuhën e tina penges. Edhe Firauni ka thonë, a e shqiptin këta që zdi me folë. E para. Nuk i ka këshirë argumentet që i ka pru Musa, po ka thonë këshirë në zdi me folë. Këshirë në se zdi me folë. Pas taj e tjetra, që akon, ja ka përmen një të mirë që ja ka bo Firauni për mësë mja pranu të vërtetë. I ka thonë, elem në rabbi kefina u eliden, asken arrit në ti si foshnje, se Musa është rrit në palatin e Firaunit, është rrit në palatin e Firaunit. I ka thonë, asken arrit në pra ti vogël jeme më kalëzu mua që ka hakë, që ka batil. E ketë vese kanë shumë për njerëzë. Kure shofi një njeri i cili është rrit me ta, në mesin e tyre,
E shumica që ka thonë Ibn Qayimi, ezhedun nasi fil alim ehluhu, ka thonë mas shumë dhe që ka nuk pranojnë hakin për djetarit, është familja ti. Pse? Pse është rritë me ta. Aleve ti kime ma kalëzë mu hakin. E kështu me ronë. Kështu me keshpreje populori ka thonë Firauni, asë kumë rritën e ti, atë ti thash për më kalëzën, që ka ka e vërteta, e që s'ko ka? E lem në rabbi këthina, o e lidhen, na të kena rritë tije, o e lebith të fina min umurik, e ki kalu një pjesë të jetës tonë me neve. S'ki mund si tash me na kalëzue, qka është hak, e qka është batil. Pastaj, Allahu te bareke ve te ala, e ka urdhnue Musën, apo Musa a.s. para prakisht e ka kërku prej Allahu xhallahu ala, ndihmon me Harunin. Qoma edhe Harunin, pse Harunin ma mire ka pas të shprejhurit dhe shqiptimin e fjalve. Mirë po, ajo pengesa njërëzve qëllë ashtë, dojnë për njërëzve me po kristal diqka. Me la që dojnë me po, ndaj edhe Kuresh kanë lip. Leula unë ziletin me la i ketu. Vëtë të kunu me ahu në dhira. Na dojnë a me la që me nëzbi. Sure Furkan. Kështu janë agëndë. Me la që dojnë a na. Se dojnë a këtë njëri. E këto pretekstet të zati kanë njërzit, dojnë për njërzve me qenë dikush i përsosur, që ata me pranue të vërtetën. Thot Abdul Latif ibn Abdurrahman, nipi Muhammed ibn Abdul Habit, fa yajibu himayatu ardhi man qama lillahi wa sa'a fi nusrati dinihi alladhi shara'ahu wartada. Thot Allah mëshiroft, është obligim që njeriu i cili ngritet me fol të vërtetën dhe me fol për dispozitat e Allahut te bareke ve teala, është obligim për ta dhe është obligim rreth i tina me harrit pozitën atina. Kjo pse? Se natyra e njerëzve është shumë problematike. Natyra e njerëzve, natyra e njerëzve dhe dinakritet e tyre janë shumë problematike. Wa tarku liltifati ila zallati, thot Abdul Latifi, dhe duhet njeriu mos mjanu vëmendje shumë gabimeve të njerëzve. S'ka mundësi dikush me konë pa gabime. A ki po disa njerëz, a i filani e folë të vërtetën, mirë po shumë nervoz. Qa ko të bojë nervoza me të folë me në vërtetës? A për Khattabi ka qenë nervoz, shumë nervoz ka qenë. Ka pas rast e ka rre njerin pa hak. E ka ndëgju një sahabi që në ka ledzhu një kirajet të Kurani shka se ka ditë Omeri. Ka kap e ka rre, dërsa ka bot gjak. Kure ka qute për nga mejle, sëmë ka thonë, vej hake ja Omer, mirë për ti Omer, që i kipon njerit. Ka thonë, ki ledzhu në Kurani shka s'ka zbrit. Ka thonë, ja Rasullallahu, pi ti e këmë su. Ka thonë, haj ledzhu. Ka thonë, qështu mu ka zbrit. Ka thonë, Omeri, po unë ndryshe këmë ledzhu. Ka thonë, po mu ka zbrit në 7 kirajet e Kurani Allahu te bareke ve teala. E tash, a duhet na mos me pranu Kurani fjallë në Omerit që ka si nervoz? Hasha, lartë piksojna. Njëri ju nuk duhet mu ba fmi. Nuk duhet mu ba fmi me mendje fmijës. Po mi shiku argumentet dhe faktet. Dhe jo mi shiku zëllatët, rëshqitjet. Ska dikush pa rëshqitje. Ska dikush pa rëshqitje. Vali të radu ala i baratihi. Dhe nuk ban njëri ju të mi kundështu e të shprejet. Gjështë shprejet shka e folë, do mu konë. A i s'ka mundësi me të folë me ajete. Se së është fjallë Allahu te bareke ve teala. A dhe Shekhu Islami Ibn Taymija ka thonë, lau kana kelamu l'alimi kulluhu haqqan, ma kana bejna hua bejna nëbiji farkun. Me paskon fjale a hoqës këtë haqë, që kisë pas dalim mes ti dhe pengamerit? Qile është dalimi mes pengamerit dhe një hoqës? Se që ki hoqë arqët ka njerë, për ndryshe kishë më konë pengamer. Që ka dalim mes ajetit dhe nëse hoqës a refolë të vërtetën? E kështë më ratë, andë njeri ju du të më konë i kujdeshëm, mës me lip pengamer për njerëzve. Po në vili për argumentët. Se rëshqitje kanë të gjithë njerëzit. Fe me habbetullahi vel ghiratu lidinihi ve nusratu kitabihi ve rasulihi, mërtebetun alejhi mahbubetun lillahi mërdhije, jaghtafiru fiha l'adhimu minë dhënu. Thot, hoqë Allah e më shiroft, ajë cilë e ndihmon fejnë Allahu Gjellu Ala. E fletë të vërtetën në përgjithsi. Në përgjithsi. Thash, s'ka mundësi dikush me folë të vërtetën absolute. Kjo i takon Allahu, qële Kuranin atiki të vërtetën absolute. Sa i përket njerëzve, kush e ndihmon të vërtetën, kush e flet të vërtetën, e ndihmon Allahun, e respekton Allahun, e respekton shëriatin, thot Allahu Gjellewale, ja falje sa gjënahe, shejka. Ja falje sa gjënahe, disa gabime. Njëri ju dhëtë me këshirë mënir përgjithme qka ba njëri ju, jo të veçantë. Nëse e folë njëri ju të vërtetën, përgjithsi kapu për atë njëri. Dhe mos shiko se gabimet e vogla. Falja të gabime, nga se kështu Allahu te bareke ve teala na ka bë. Madje nëse lexoni me meditim surën Abese. Nëse lexoni Ibn Taymija ka fol për surën Abese me disa dobi madhështore. Allahu te bareke ve teala ka përmend një nervozë të pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, Abese wa tawalla.
enjaehul a'ma. Allahu te bareke ve teala ja ka qu pejgamberit sallallahu alaihi wasallam një çorr. Ja ka qu një çorr pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Edhe pejgamberi sam akon tu fol me Quraysh me parijen e madhe. Edhe pejgamberi sam abesa wa tawalla e ka kshir mrolt këtë çorrin. Dhe akon tu fol ti u bin ti u paraqit argumente këtyre të mëdhajve. Allahu xhala e ka çortue. Ka thon u vrojt edhe u mrol. Kur i ardh çorri. Ka thonë Ibn Tejmia, kjo një e para se Allahu Xhellahu Ala nuk ja ka miratue mroljen pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. E dita se Allahu te bareke ve teala e ka çortu pejgamberin e vet që ka demant për ata që besojnë se Kurani është prej prej Allahu Xhellahu Ala, se pejgamberi sa mukon se ki çortu vetveten. Po Allahu e ka çortu. Pra pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e ka kshir një ashtrem njëri. Nervoz u ka. A do me thonë se kjo pejgamberi sa sam nuk i mirët të vërtajta? Hashe. Kushe thot këta? A i nuk ka me fejnë Allahu të varë kjo të ala? Azja, anda njeri ju duhet me shiku në mënir të përgjithshme dhe jo mënir absolute me kërku për i dikuj në diçka shka s'ka mundësi pos Allahu të varë kjo të ala me bo. Thot Ibn Qayimi duke fol për se kujna i mirët dëshmia, ka thonë Allah e më shiroft, thot dhe këtu është një dobi e madhe, wa hiya annahu subhanahu lam ya'mur bi radd khabar al-fasiq wa takdhibihi wa radd shahadatihi jumlatan. Dot kjo është një dobi shumë e madhe, se Allahu xhallahu ala nuk na ka urdhëruar me i mohuar lajmet atyre të cilat janë gjunaçar. Wa in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu. Shikon Allahu xhallahu ala sa proces ka thon. Kur t'ju vjen një gjunaçar, një fasik, me lajme, çka thon? Mos e merrni sa i rrin, ja, fatabayyanu, shirtona. Pra, vërtetone se nështë e vërtet ajo. Se njeri ju pse o fasik zdo me donë se rrejnë. Ka dikush është full gjuna, ama kur nuk rrejnë. Ka dikush që ka pas për sahabeve. Ka pi alkohol vazhdimis edhe ka artëve. Nësë me ja Rasullat pita. E ka mordoninë. Prap kar, ja Rasullat kum pije. Prap kar, ja Rasullat kum pije. Dërsa disa ka thonë, aleve më kjun, në ladhi kum pi, kum pi. Edhe e kanë shah. Ka thonë mëse shani se vallaj kje e do allaj në pengamerin. Komend ka ardhë, mëse pas dojshë Allah e më pengamerin, s'kishar me kalëzhu që kumë bëllë gjuna. Se njëri ju s'do me korit vetë vetën. Ka ardhë, kumë pija Rasullullah, shka du të me bo? Andaj fasiki, a i cili ka gjuna e, nuk do me thonë si i hedhët dëshmija komplet. Po që ka thonë? Va innema emarabit të bejum, ka urnu Allah u gjelluale me shirtim, shirtoje. Shirtoje se ka mundësi, më kanë argumenti i tina i pranushëm. Andaj, thot Hafidh ibn Kethir, në spjegimin e fjalës Allahu te bareke ve teala, atamuruna an-nase bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna al-kitab afala taqilun. Allahu xhallahu ala ka çortu jehudët duke u thon atamuruna an-nase bil birri wa tansawna anfusakum. Ai urdhnoni njerëz për të mirë, a vetveten e keni harru? Wa antum tatluna al-kitab, ju lexoni librin, pra jeni më të mëshëm se ato që urdhnoni. Afala taqilun, a nuk keni mend? Pra që shka mundësi dikujt mi thonë ban mirë, e urdhon për të mirë, ban veprat mira, adhuraj Allah në gjelluar, nësa ti nuk të intereson. Thot Hafidh ibn al-Kathir, wa dhehebe ba'duhum ila anna murteki bel maasi, la jenha gajrahu anha. Thot dhe kanë mendu disa me këtë ajet, se ajtë cili ka gjunahen nuk lejohet me qërtu tjetërin. Apo, ka dikush, mendon se nëse ban gjunahe, nuk ka mundësi me qërtu dikan prej këqijave. Wa hadha dhaif, fa kjo është dhaif, kjo është dop. Wa ad'afu minhu tamassukum bi hadhihi al-aya. E ma dop se kjo është mu argumentu me këtë ajet. Fat shumë e dop tash, njeriu nëse ka gjunoa, mos më çortu tjetrin. Ala më e dop të më mendu se kjo është argument për këtë, kjo ajeti. Fat Ibn Kathiri, fa innahu la hujjata lahum fiha. S'kan argument kët ajet. Wa sahihu an al-alima ya'muru bil ma'ruf. E vërtetë është se njeriu i cili ka dije, urdhëron për të mirë, o in lem je falu, edhe nësë nuk e van vetë. Kjo është këndërstim me mendjen dhe me shëriatin, jo. Pse? Ska mundësi njeri ju me punu me shëriatin më njërë absolute. Ska mundësi njeri ju më ka një zhvesh për gjunaheve. Ska mundësi njeri ju më ka një zhvesh për gabimeve. E tash pëse e ka një gabim me mshel gojen? Ja. Je mur, o jenhe, ndalon dhe urdhëron për të mirë. Pas e ka thonë, wa inertekebehu, kale Malikun Arabia, an Said ibn Jubair, jakul,
Ka thonë Saidi në Gjoberi, kjo është tabiini ma i madhë prej tabiinve. Sa që pi sahabeve ka që kanë murë ilmpi, Said ibnu Gjoberi. Që ka thonë, Lëu kënë al mërë u laje muru bil ma'rufi, wa laje nëhe anil munker, hatta laje ku në fi hishej, si kur me paskon njeri ju, me urdhu për të mirë, dhe me ndalun dhe të keqja, deri sa ajtë pastrohet komplet, ma amara ahadun bi ma'rufin, wa la nëhe anil munker. Ska mund citi kush me urru për të mirë, as me ndalun nga e keqja. Kjo në citi e shejtanit. Said ibn Gjoberi ka qenë prej tabiinve, thash, sahabët kanë morë ilmë piktina. Sahabët që kanë pa për nga merin, kanë morë ilmë për njëri që se ka pa për nga merin, sallallahu alaihi wasallam. Qka thot kje regull? Më pasko njëri që du të me urdu për të mirë, desa të pastrohet komplet, ska mund si mu pastru. Ska mund si andaj urdhra për të mirë dhe ndalun nga e keqja. E dobija kësaj cila është, mos mu legitimue e keqja dhe mos mu haru e mira. Kur urdhon për të mirë dhe ndalun nga e keqja, edhe nëse i kiti diçka prej asaj na gërvisht në vetë vetën tane, kjo e mlon ata dhe ka ndite dhe për tije. A dhe kjo nuk ban shejtani fillimisht tek vetë vetja me ndalu dhe fillimisht mos me kërku dikush të dikush të mukonaj kristal 100% se s'ka mundësi mukon. Ka thonë Imam Maliku, Allah më shirof, wa sadaka, të vërtetën e ka thonë Saidi, men dhe ledhi i lejse fihi shej, kush është a njeri cilë s'ka kur gjonë. Ska kur gjonë, qka e ka për qëllim? Ska gjunar. Andaj e lisoneti fillimisht në akide e amsoj njerëzve. Muslimani e amsoj fillimisht akiden. Cëla është baza akideve se i pagabushem kush është Allahu të barëke vë të ala. I mbrojtur, andaj këshirë sa precis kanë qenë e lisoneti. Skanë thonë për pengamert janë pagabushem ka thonë për janë të mbrojtur. Pse të mbrojtur? Se Allahu i mbrojtur. Se mu konë, edhe ato ishin konë me gabime. Pa Allah i ka mbrojt. I ka rujt prej gjunaheve, për me rujt pozitën se kanë mesajin e lartë. E kështë me ratë, men dhe ledhi lejse fi hishej, kush ka dikush që s'ka kur gjo. Ketë kanë diçka. Pa jo qka është me kërku me prej neve, është një me kërku e përgjithshme kush punon me fejnë Allahu te bareke ve teala në përgjithsi dhe largohet të këqijave në përgjithsi. Pastaj, e nizeta dhe me këta e përfundojna, ishtë imelul batili ala shej imin el haq. Kur e vërteta të përzijet diçka me të kotën, apo e kota përzijet diçka me të vërtetën. A dhe Allahu te bareke ve teala e ka përmenë në mirë precize, kur i ka qërtu e njerëzit, lime të lbisu në el haqqa bil batil. Pse e përzijet kotën me të vërtetën? Ska thonë pse e më shefni të vërtetën dhe e shfasni të kotën, po ka thonë pse e përzijet. Pse, thot Shejhul Islam Ibn Tejmije, sepse thot e vërteta, kur është kristale, njihët. E kota, kur është kristale, njihët. Edhe thot nuk qarkullon e kota, vetëm nëse mbështelët diçka me të vërtet. A ka dikush mundësi me dalë me të thonë jam të thirë në të kotën e ti mishku mas? A ka mundësi dikush me thonë jam të thirë në gjenema po venë mas muhe? U nuk shkon ti mas atina. Po kur thoi jam të thirë në gjenet, kjo pikpytje. A dhe shumisa njerëzve devijojnë këtë mënirë. A dhe ka thënë Allahu xhallahu ala, pse e përzinit kotën me të vërtetën, apo të vërtetën me të kotën? Mos e përzini. Po ndane cila është e vërteta e cila është e kota. Wa taktumun al-haqqa wa antum ta'lamun. E pastaj mos nifët e vërteta, a ju e dini cila është ajo? E këta kush ka mundësi me vë? Hoxha. Hoxha ka këtë kapacitet. Dietarët kanë këtë kapacitet. Ta përzin të vërtetën thuti se 100 mendime ka. Cëla e vërteta nuk e di. Asaj edhe ai huton. E kështu me radhë. Kjo prej përzimjeve të cilat Allahu te bareke ve teala i ka ndaruar, i ka ndaluar njerëzit. At-tara'iqul mubtadi'a kulluha yastami'u fiha al-haq wal-batil. Shifa rregull ka thon Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Kret grupet e bidatxive e kanë përzimje të vërteta me të kotën. Madje ka thon Sheikhul Islam hatta an-nasara. Deri sa të krishterët. A kanë diçka të vërtetë te krishterët? Kanë. Nga sa pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka thënë latu sadiquhu wala tukadhibu, as mos si besoni as mos e përgënjeshtroni. Pse ka thënë mos e përgënjeshtroni? Se mua më kanë fjalë Allahut, fjalë Isa alajhi wasallam. E pse mos si besoni? Se nuk e dini a është trillu diçka. Pra ka mundsi e vërteta më kanë diçka prej tyre. Po pasi ka deportuar kota, apsenohesh komplet. Dhe i kthesh Allahu te bareke ve teala, i cili e flet të vërtetën në mënyrë absolute. Pastaj thot Shatibiu, jeb'udu fi mejari al-adat an yabtadi ahadun bid'atan min ghayri shubhati dalil. Thot është e pamundshme bidatxhiu me shpikni bedat
e mos me pas kur gjopi argumente. Këta që ka dikush sot vjen dhe thot, edhe ato kishin argumente, edhe ato ajete lexojshin. Po çka deshte me lexu ato? Bibla. Ato nuk lexojnë për Biblës. Ato nuk kanë morë për Ebu Gjajlit me të lexue fjallë. Po e ta lexon fjallën Allahu te bareke ve teala. Edhe ta komenton në kështu me radhë dhe ta përshtat me epshin e tina. Thot Shatibiu, i cili ka qenë në gradën e Shejhul Islam Ibn Tejmijes, thot s'ka bidat gjithi, s'ka argument pas vetit. Mirë po thot, ajo është dyshim. Ajo është dyshim. Bel ametul bidai la budde li sahibiha min mutaalliqi dalilin shar'i, madje thot s'ka bidat gjithi cili s'ka për një argument të shëriatit. S'ka bidat gjithi s'ka për një argument të shëriatit. Mirë po kjo nuk i ban dobi atina. Pasaj e ka përmendë Allahu te bareke ve teala se ai cili i pason të dyshimtat, Allahu xhallahu ala ja devion zemrën e tina. Huwa alladhi anzala alayka alkitaba minhu ayatun muhkamatun hunna umul kitab. Ai është Allahu xhallahu ala i cili ka zbrit librin tek ti. Dhe pikë këtij librit ka ajete të qarta. Hunna umul kitab. Këto janë baza e librit. Çka do të thonë kjo baza e librit? Këtu mbushtetoni. Wa ukharu mutashabihat. Dhe ka ajete që janë të paqarta. Fëmë në ledhine fi kulubihim zejh, sa i përket atyre njëzë zëtë kanë në zemrat atyre së mundje, zejh, së mundje. Fa jetë të biune ma të shabah minhu, i pasojnë argumentet zëtë janë të paqarta. I ptiga el fitne, dëshiron me bë fitne. Ka thonë Ibni Abbas i kufër dhune kufër, demokracia. Ibni Abbas i pas ka thonë si demokracia ko ka kufër dhune kufër. Me i thonë ti, kuj dush Allah ko ka kufër dhune kufër. Apo, njërëz e thojnë, demokracia kufër dhune kufër, ka thonë Ibni Abbasi. Jusufi a.s. ka gjiku me ligjet e Firaunit. Jusufi a.s. e ka nda kuzut diher. Jusufi a.s. e ka nda kuzut kura konë gjallë me zina. Dhe kur ka vdek me kufër, sa i ka thonë, ka gjiku me Firaunit. Edhe Ibni Abbasi në akuzojnë me loj loj akuzash. Ibni Abbasi komunizmit edhe demokracijës i thot kufër dhune kufër. Wala haula wala quwata illa billah. Kështu është kur epshim zoton tek njeriu. I pasojnë ajetet e paqarta. Para mendoi Ibni Abbasi mi pason, o Ibni Abbas. A ban na vet mi caktu çka halal dhe çka haram. Edhe kjo kufër dhune kufër. Ka thonë se ashtu kufër dhune kufër. Hasha. Larpi asaj është Ibni Abbasi, po epshi e faraita alladhi ittakhadha ilahahu hawa. Ai ki pa atë diçka ka marr epshin e vet për Zot. Ti smunësh mi u ba atina mbrajtës. Andaj Allahu te bareke ve teala ka përmend, falamma zaghu azagha Allahu qulubahum. Kur kanë deviju pak, ju ka kujt me deviju ajetët, Allahu i ka deviju më shumë. Andaj njeriu duhet me kon shumë i kujdesshëm dhe me pas kujdes për atyre të cilët flasin, për atyre të cilët ligjërojnë, për atyre të cilët thrasin lloj-lloj ideologjisë dhe metodologjisë dhe menhexhës se në çka thrasin. Se atëherë kur të bëhot vonë s'ka kthim. Qala rabbi rji'un. Allahu xhallahu ka thonë mëkatari dhe kufari ku ti mirë çpirit thotë, "O Allah, kthem pas." Kalla, kurse si të kthen pas Allahu xhallahu ala. Andaj njeriu në mohat pak më i mëshëm, pak më inteligjent, pak më hulumtues, pak më shumë studius, pak më shumë si i cili e ul kokën për Allahu xhallahu thotë, "O Allah, ku është e vërteta?" A mundesh me para mendoj Ibn Abbas me ta leju sa shka i lejon sot njerëzit? Wallahi se lejon. Mirë po njerëzit kanë epshe të mdoja dhe nuk ju intereson se ka është e vërteta. Lusim Allahun të bareke vë të ala që mësë vendose pëngesa mes neve dhe të vërtetës. Vajzdo me lejnë Allahun të bareke vë të ala në vizratat arshme dhe ke përmen pëngesa tjera të sëtë ju dali njerëzve mes tyre dhe të vërtetës dhe pëngohën nga e vërteta dhe gjithë kjo duke u bazue simbolit më të lartë të fejës tonë. Fejës Allahu të baraka wa ta'ala, la ikrahe fi din, qatë të bejje në rrushdu minë lgaj. Ska dhun në fej. Nuk dëtirohet kërkush me i në fejën Allahu të baraka wa ta'ala. Pse? Qatë të bejjen është qartësue rruga e drejt prej të shtempës. Humnera me gjennetin la jesë të ujan, nuk janë të barabarta. Hel jesë të ujnë lëdhine ja'lemune wa lëdhine la ja'lemune. Allahu jo ka dhënë, a janë barabarta të shka e dinë? Ka e vërtejta dhe të shkëse din, së janë barabart. Andaj lusim Allahun Gjellewala, që të mësojnë a fejnë Allahu të barëke wa ta'ala me argumente, dhe të takojnë Allahun Gjellewala me përgjizje të plot, vësallillahum ala nëbijin e Muhammedin, ala alihi wa sahabatihi e gjmajnë.